Problematikat e opozitës shqiptare kanë gjetur pasqyrim muajt e fundit edhe në elektorat. Bashkimi i grupit parlamentar dhe zgjedhja e kryetarit të Partisë Demokratike të Shqipërisë janë zgjedhja e situatës së krijuar për kandidatin për kryebashkiak të zgjedhjeve të 6 marsit Luan Hoti, i cili pas dorëheqjes së Ferdinand Xhaferaj mori drejtimin e selisë blu të qytetit bregdetar. Në këndvështrimin e opozitarit Dursak, vota 6 marsit tregoi se Partia Demokratike nuk mund të fitonte besimin e qytetarëve në këto kushte. Ndaj, ajo duhet lexuar qartë dhe duhet reflektuar edhe në vendimarrje. Neve po vazhdojmë punën, strukturat i kemi të zgjedhura deri në tetor, sipas statutit. Jam i informuar që grupi i rithemelimit po organizojnë zgjedhje në përgrup seksione. Ajo që ka na shqetëson, siç doli edhe në takimin që organizuam me kryesinë dhe strukturat të konfirmuara me votë siç janë zgjedhur, po bëhen zgjedhje pa njoftuar antarësi. Pjesëmarrja është diçka të 25-30% sipas informacionit që kam nga baza. E jeni prej vitesh ja dashur dhe keni dhënë kontributin në Partinë Demokratike, konkretisht në Partinë Demokratike Durrës. Në këtë vështrimin tuaj, pra si demokrat më shumë se si kryetar, si shikoni të ardhmën e Partisë Demokratike? Jeni ju pro bashkimit, jeni për tezën që duhet të largohet kryetari historik, le të themi, Sadi Berisha, si e konceptoni ju? Unë dhe gjithë takimet që kam pasë në kolegjin e kryetarëve dhe me deputet e grupit parlamentar, kam kërkuar bashkim. Bashkimi, sepse përçarja në Partinë Demokratike duhet ta pranojmë ka hyrë thellë. Pra baza është ndarë në dy pjesë. Dhe që të bashkohet mendimi im ka qenë edhe që e kam shpreh, duhet filloj bashkimin nga lartë. Do të thotë nga grupi parlamentar e të vazhdoj poshtë. Pra, nuk mund filloj bashkimi me emrime kryetarësh të njëanshëm. Sepse ajo mendoj që edhe siç po rezulton, po e thellon më tej përçarjen. Për mua duhet të kështu siç kanë ardhur gjendja, siç është gjendja sot, duhet të zgjidhej kryetari PDSH-s me një antar një votë dhe pastaj fillonin edhe procedurat. Pra, grupi parlamentar, kryesia, kush kanë ngelë atje kryesorët e leadershipi i partisë, domethënë duhet të bashkohen dhe të zgjedhin kryetarin e PDSH-s dhe pastaj fillon një proces riorganizimi nga baza e deri lart. Pra jemi për një formulë të përmbysur, jo në këtë që po zbatojmë në komisioni i rithemelimit. Ky është një proces i njëanshëm. Nuk është proces bashkimi. Paktën kështu rezulton nga të gjithë kryetarët, nga të gjithë struktura që është ekzistente. Dhe antarët, që është më kryesorja. Sepse baza një partie është elektorati. Pra, hipoteka një partie është elektorati. Nuk janë disa kryetar degës apo disa kryetar grup seksionës. Qoftë kjo dhe kryetari PDSH-s. Përsa kohë ju jeni pro bashkimin, pse nuk e hidhni ju hapin e radhës për të bërë një tryezë, ndoshta një bashkëbisedim me këta përfaqësues, apo keni bërë dhe keni marrë një përgjigje negative? Edhe në fushat zgjedhore ku isha kandidat, e kam kërkuar që kam menduar dhe kam kërkuar në çdo takim që fushata do na bashkonte. Por realisht rezultoi ndryshe. Ne na po të shohim, po të lexojmë edhe votin, ishte vot militantësh Partisë Demokratike. Aq vota sa u morën ka të dytë, si nga unë, si nga kandidati tjetër. Çka do të thotë që baza në mënyrë masive në mbi 50% na antarët, demokratët e thjeshtë na refuzuan. Kjo duhet na uli me këmbë tokë të gjithë palët dhe duhet ta kuptojmë dhe ta lexojmë drejt atë votë. Çka do thotë, unë jam i gatshëm për çdo lloj bashkëpunimi. Për sa kohë unë nuk kam filluar asnjë lloj zgjedhjesh, as riorganizimin që ne e kishim në udhëzimet të mëparshme dhe kam kërkuar edhe në kolegjin kryetar, nuk bëhet vetëm me zgjedhjen disa strukturave, kryetar grup seksionesh apo kryetar sekretar seksionesh. Kjo duhet të bashkoheshim gjithë, të dilshim me një grup pune nga gjitha përbashkues nga lart dhe pastaj të fillonim në terren të zgjidhim elementin më të mirë bashkues për çdo seksion e deri te kryetaret e çdo dege. Nëse do të vinin përfaqësues të komisionit për rithemelimin ose thjesht edhe militant, do të ishin të mirëpritur me selinë? Sigurisht, selia është e hapur për ditë për çdo demokrat. Patjetër, për sa kohë flas gjithë ditën për bashkim, jam i mirëpres të gjithë për çdo lloj propozimi. Edhe takimi që është bërë me strukturat, kemi dalë në konfuzion që duhet gjithë bashkohemi, të gjithë të jemi të bashkuar.
kemi diçka të qartë. Partia Demokratike nuk i fiton dot vetëm me zgjedhjet. Pra, nuk bëhet fjalë më vetëm bashkimi i Partisë Demokratike. Bëhet fjalë i gjithë opozitës. Duhet një opozitë e madhe e çdo opozitari që është kundër kësaj qeverie, qoftë se mënon që të vinë në pushtet. Kur thonë opozitë e madhe, nuk kuptoni edhe Lëvizjen Socialiste? Të gjithë patjetër, Partinë Republikane, Partinë Agrare Ambientaliste, të gjitha, gjitha forcat. Dhe do t'ja dinim përballë faktit të denoncimeve që janë bërë pasore nga opozita me shpërblerjen e votës, me Po vetëm gjithë bashkuar ja dalim. Kështu si po shkojmë që ku realisht në vjen keq për situatën ku ndodhemi ne. Pra, në qoftë se ne nuk bashkohemi, nuk vim dot në pushtet. Nga tjetër, emri juaj në fillimet, kthehemi të fushatës zgjedhore, ka qenë nga të dy e parët, le të themi, një emër konsensual. Pse mos ndodh kjo pikërisht tani edhe në zgjedhjet për kryetar të Partisë Demokratike? Pra, jo, jam i gatshëm të sakrifikoj të lej çdo lloj posti vetëm të filloj një proces bashkimi për çdo qelizë Partisë Demokratike. Nuk ka problem emrat personal. Kur kam thënë që gjithë duhet ulim me këmbë tokë, gjithë duhet të lëshojmë dhe të bëjmë bashkimin, mënoj për Partinë Demokratike, nuk mënoj për emrin tim personal. Është gjëja e fundit që mendoj. Po nga pritet kjo lëvizje e bashkimit? Lëvizja duhet të fillojë nga grupi parlamentar. Pra shikoni aty që i cilë e shbëllë... Komisioni rithemelimit, Partia Demokratike, të bashkojnë të grupi parlamentar, sepse ata janë njerëz që janë të votuar nga shumica antarësisë, jo vetëm antar, po edhe demokrat, dhe vetëm ata kanë tani tagrin që duhet të bashkohen gjithë bashku dhe të vazhdojnë proceset e riorganizimit të partisë për bashkim. A ka një kontradikt midis dëshirës për bashkim dhe postimeve në rrjetet sociale ku në fakt duket, le të themi, jo dëshira për bashkim, por përcaktoj kështu, për mos shkuar. Jo, s'ka si problem, ajo është normale që të gjithë jemi po themi nga procesit qik të nxehur nga koka, po mendoj që këto qetësohen me, po të filloj procesi bashkimit, mendoj që të qetësohen gjithë. Si e shikoni të pozicionuar antarësin në këtë moment të Partisë Demokratike, dhe sa mundemi dhe me përafërsi shifrat, ku janë pozicionuar më shumë? Nuk ka rëndësi mos se ku janë shifrat e antarësisë. Ne pam zgjedhjet e fundit dhe ata që din të lexojnë votën e kanë lexuar shumë mirë që ne morëm vetëm votë militantësh, por që të vinë pushtet nuk vinë vetëm me vota militantësh. Duhet bashkim, duhet me shoqërinë civile, me njerëzit që votojnë, me grupet e interesit, me grupet e përndjekurve, të pronarëve, gjithë duhet bashkohemi. Pra ne duhet të kthehemi te baza jonë e të djathtës. Çfarë na kupton që elektorati gri nuk i dha votën? Jo vetëm elektorati gri, po edhe votuesit e djathtë që kanë votuar tradicionalisht Partinë Demokratike nuk dolën për të votuar, sepse panë që po bëjë luftë në dërmjet vendi 2 dhe 3. Ka qenë vetëm ky problemi për çare opozitës? Pa tjetër, ai ishte problemi. Nuk ka pasur probleme të tjera? Jo, sepse pak të nga fushata, njerëz kanë pakanësi, janë të gatshëm të kontribuojnë për të rrëzu këte qeveri, por nuk në shofin e si të gatshëm për të marrë drejtimin. Dhe takimet e shumëta që keni zhvilluar gjatë fushatës, cilat kanë qenë problematikat që ju janë adresuar dhe që kanë qenë pastaj edhe një shtys për të votuar kundër majorancës? Problematikat kanë qenë shumë të unë i kam thënë edhe në fushatë, është pastrimi i qytetit, gjelbrimi, taksat, dyfishimi taksave, procesi rindërtimit, pra ka pa fund, por si duket qytetarët panë që në vota nuk do jep të rezultat dhe refuzuan. Dhe së fundmi, do t'jeni ju pjesë aktive politikës përse përket kandidaturave si për kryetar bashkije, si për drejtues Partisë Demokratike në të ardhmen e afërt? E ardhmen e afërt është procesi i bashkimit. Të tjerat pastaj, në qofë se ne fillojmë shpallim kandidatura, është proces shpallja kandidatura që vetëm përçan degën dhe antarësinë e partisë. Pra, ne duhet shkojmë drejt procesit bashkimit dhe pastaj të mendohen kandidaturat. Sigurisht, e kam thënë, unë do jem gjithmonë antar i Partisë Demokratike. Besoni që do të ndodhë ky bashkim? Besoj shumë. Demokratët e kanë do i gjejnë forcën të bashkohen, patjetër. Faleminderit. Faleminderit ju.